Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, paqja Allahut dhe bekimet e ti, qofshin mbi profetin ton Muhammedin a.s. Rruga e të parëve në mësimin përmendsh të Kuranit. Njerëzit në mësimin përmendsh të Kuranit ndahen në tri grupe, dy të skajshëm dhe një mesatar. Njëri grup e braktis Kuranin dhe nuk e lexon fare atë. Njëri grup e lexon Kuranin pa meditim. Dhe pasues të sunetit, Allahu na bëf për tyre të parët tanë të mirë, në çdo ditë i mësonin 10 ajete, dhe në çdo ditë thelloheshin në kuptimin e këtyre ajeteve dhe meditonin rreth tyre. Pastaj, në çdo ditë i kërkonin Allahu ndihmë për të punuar me ato ajete. Dhe ai që është pasues i rrugës së të parëve të mirë, nuk e braktis asnjëherë mësimin përmendsh të Kuranit. Gjithashtu nuk e lë meditimin dhe as punën me të. Po ti, si vepron? A mëson përmendsh çdo ditë ajete të reja? Nëse dëshiron të lexosh komentimin e ajeteve që ke mësuar, mund të thuar se nuk e ka. Atëherë lexo ato libra ku komentimi i ajeteve nuk merr shumë kohë. Zgjidh një libër komentimi të Kuranit i cili është i thjeshtuar, si për shembull komenti i Sheikh Sadit, një komentim shumë i lehtë në kuptim dhe i qartë. Pra, të dashur besimtar, mësimi i 10 ajeteve nuk ju merr nga koha më shumë se disa minuta. Allahu i lartësuar e ka përmendur braktisjen e Kuranit në Kuran, ku thotë: "Dhe i dërguari i tha: O Zoti im, populli im e braktisi Kuranin." Kjo braktisje nënkupton braktisjen e leximit, të meditimit, të punës me të dhe të mjekimit me Kuranin. Pra, njerëzit u ndan në raport me Kuranin në dy grupe të skajshme dhe një mesatar. Një grup që nuk e lexon dhe nuk vepron me të, e braktis. Një grup që memorizon pa medituar në të. Allahu na shpëtoft nga kjo gjendje. Ky grup ngjan me Hawarixhet. Me Hawarixhet, të cilët e lexojnë Kuranin dhe leximi i tyre nuk u kalon fytet. Një grup që lexon, mëson përmend çdo ditë, mediton dhe i kërkon Allahut ndihmë të punojë me Kuranin. Kjo është rruga e të parëve tanë të mirë. Allahu na bëft prej tyre.